nuk ka asgjë për të festuar. E kam thënë këtë kur kam qenë kryet opozitës, e them këtë po njësoj sot në kryet qeverisë. S'ka dyshim se lajmi i sotëm është inkurajues, por koha e rrahjeve të gjoksit dhe daulleve qeveritare me dokumentet e integrimit Evropian në vend shamive të valles ka mbaruar në 23 qershor. Dhe besojeni që edhe ditën kur Shqipëria do të marrë vetë statusin e vendit kandidat, qoftë ndihmëra, qoftë në pranverë, as mua s'do të më dëgjoni të flas për fitore, as qeverinë s'do e shihni në ndonjë tribun mitingu festiv me paratë të taksapaguesve. Ka mbaruar në 23 qershor edhe koha e mitingjeve qeveritare me këngëtar të paguar nga shteti për t'i paraprirë daljes së kryeministrit liberator. S'ka dyshim se në 23 qershor ka mbaruar edhe koha e qeverisë që punon për ta çuar Shqipërinë në Europë dhe opozitës që saboton integrimin evropian. Për ne, as propozimi i sotëm për statusin, as statusi vetë, dhe as hapja e bisedimeve për antarësim nuk janë arsye për të treguar asnjë lloj superioriteti moral apo patriotik ndaj opozitës, apo për të mos njohur arritjet e qeverive të mëparshme në legjislacionin e integrimit. Ky proces shumë vjeçar, drejta e arsimit, ka qenë për çdo vend më i gjatë se jetëgjatësia e një qeverie të vetme, dhe në çdo vend, kush më shumë e kush më pak, ka pasur meritat e veta. Edhe Shqipëria s'ka si të jetë ndryshe, dhe sot ka vetëm një ndryshim, që ndryshe nga qeveria e mëparshme, ne as gjejmë sot rastin për t'u vetë lëvduar dhe as do të na dëgjoni sot apo mot të shajmë opozitën për ta ndarë popullin në të mirë dhe në të këqij, apo për t'i ndarë palët në partizanët e Brukselit dhe në diversantët e Shqupit. Shkurt, ne jemi të inkurajuar sot nga propozimi i Komisionit Evropian dhe çdo shqiptar, pa dallim, duhet ndjehet i inkurajuar. Propozimi për statusin vjen më në fund pa litar për jashta, në thonjse, dhe tani më është e qartë se zgjedhjet e 23 qershorit ishin de facto kushti i papërmbushur i dhjetorit të shkuar. Sikundër ne e lexojmë qartë atë që nuk donin ta lexonin paraardhësit tanë vjet, kur bëhet fjalë për luftën ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar si diçka e vetë kuptueshme, bashklidhur me propozimin për status. Risia e madhe kësaj here është se për herë të parë raporti i Progresit flet për mundësinë reale të hapjes së bisedimeve për antarësim vitin e ardhshëm, nëse përmbushen disa kushte themelore, me të cilat ne jemi 100% dakord. Lufta kundër krimit dhe korrupsionit, forcimi i sistemit gjyqësor, reforma e administratës, lirit dhe drejta themelore. Më vjen sinqerisht mirë që raporti i Progresit e nënvizon frymën gjithëpërfshirëse në vijen e sjelljes së shumicës sonë qeverisëse dhe me bindjen se kjo është e vetmja vijë europiane sjellje me opozitën dhe me publikun në tërësi, ne do të vazhdojmë të jemi tërësisht të angazhuar, qoftë në kuvend dhe qoftë si qeveri, që ta forcojmë këtë vijë të re në politikën shqiptare. S'ka dyshim se më vjen mirë po ashtu që raporti i Progresit flet qartë edhe për aktin normativ
që nesër i paraqitet kuvendit. Dhe besoj se çka shkruhet në raport lidhur me këtë mund të jetë një pikë shumë e besueshme referimi për opozitën që të reflektojë mbi mundësinë e votimit të aktit normativ. Në fund, por jo për garancia, dua ta falenderoj shumë përzemërsisht Ambasadorin Sequi për gjithçka bën. Respekt dhe admirimi im për punën dhe për përkushtimin e tij është fakt i njohur botërisht. Por sot është dita për ta falenderuar, sepse sot është dita më e shënuar në raportet vjetore mes Shqipërisë dhe Komisionit Evropian. Falenderoj gjithashtu komisionerin Stefan Fyle dhe gjithë skuadrën e zgjerimit që është marrë me hartimin e këtij raporti, ku krahas propozimit për statusin dhe përmendjes së mundësisë për hapjen e bisedimit për antarësim, ne mund të shohim si në një pasqyrë besnike mangësit, dobësit, problemet për të zgjidhur, që sot dhe gjithë ditën e mbajnë Shqipërinë ende larg Bashkimit Evropian. Pikërisht për këto na duhet raporti i progresit dhe jo për të ushqyer propagandën e sukseseve imagjinare. Edhe propaganda e sukseseve imagjinare ka mbaruar në 23 qershor. Ambasador. Thank you, Mr. Prime Minister. I have today the pleasure to hand over to the Prime Minister the progress report on Albania, which is part of the 2013 enlargement package adopted by the European Commission today. Faleminderit zoti kryeministër. Sot unë pata kënaqësinë që t'i dorëzoja zotit kryeministër, pra kryeministrit Rama, raportin e progresit për Shqipërinë. Ky raport është pjesë e paketës së zgjerimit të vitit 2013, e cila u miratua sot nga Komisioni Evropian. The European Commission has concluded that Albania made good progress on its path towards European Union integration, notably by adopting measures identified as essential for granting candidate status, and by continuing delivering reforms against the key priorities of the Commission's opinion of 2010. Komisioni Evropian arriti në përfundimin se Shqipëria ka ndërmarrë progres të mirë në rrugën e saj drejt Bashkimit Evropian, pra në rrugtimin e saj në integrimin evropian, veçanërisht duke miratuar masat e identifikuara si thelbësore për dhënien e statusit të vendit kandidat dhe duke vazhduar që të jap rezultate në reformat që lipsen për përmbushjen e prioriteteve që janë nxjerrë nga Komisioni Evropian në opinionin e vet në vitin 2010. So, in view of this progress, the European Commission recommends that Albania be granted EU candidate status on the understanding that Albania continues to take action in the fight against organized crime and corruption. Duke pasur parasysh këtë progres, këtë ecuri të bërë, Komisioni Evropian rekomandon që Shqipërisë t'i jepet statusi i vendit kandidat me mirëkuptimin që Shqipëria të vazhdojë të ndërmarrë hapa apo veprime në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. As the Prime Minister has very rightly underlined, in order to be able to move to the next stage, which is opening accession negotiations, Albania needs to meet further key priorities, which are related in particular to administration reform, rule of law and fundamental rights. Ashtu siç e theksoi edhe zoti kryeministër, në mënyrë që Shqipëria të kalojë në fazën tjetër, pra në çeljen e negociatave të antarësimit me Bashkimin Evropian, lipset që vendi të përmbush më tej prioritetet kyçe, në veçanti ato që kanë të bëjnë me reformën e administratë, po ashtu me shtetjen e së drejtës dhe të drejtat thelbësore. This is a process, and as such, this process has a powerful transformative power on countries, and the same on Albania. Ky është një proces, dhe si i tillë, ky proces ka fuqi transformuese për vendet që e kalojnë atë, ashtu si edhe për Shqipërinë. I am particularly pleased for
that Prime Minister used a word which is a key word in our process, which is inclusiveness. Isha veçanërisht e kënaqur kur dëgjova zotin kryeministër që përmendi një fjalë e cila për ne është fjalë kyçe pra në këtë proces, dhe kjo fjalë ishte fjala gjithëpërfshirja. And I would like to seize this opportunity to express some feelings which are very deeply felt in Brussels. Dhe dëshiroj që me këtë rast unë të shpreh disa ndjenja të cilat ne vërtet I kemi përjetuar në Bruksel. I thanked the Prime Minister in his current capacity and as a leader of the then opposition for his commitment, as I think it is right and fair to acknowledge also the commitment and the results reached by the now opposition for approaching this result of today. Pra, unë në fakt I shpreha zotit kryeministër për gëzimet në kapacitetin apo në postin e tij si kryeministër I vendit, por edhe si kryetari I opozitës së atëhershme për suksesin e arritur, por po ashtu dhe për angazhimin që ka pasur. Megjithatë, është e drejtë në fakt që të bëhen publike dhe të njihen edhe rezultatet dhe rezultatet që janë arritur edhe nga ajo që është sot opozita pra në Shqipëri pikërisht për këto sukses të arritur. As we discussed with the Prime Minister also in the past, it is essential that the integration process to stress that the integration process is a national effort and, as he said, an inclusive project. Është vërtet thelbësore dhe duhet theksuar që procesi I integrimit evropian duhet të vazhdojë të mbetet pra një përpjekje e vërtet kombëtare të gjithë shqiptarëve dhe një projekt gjithëpërfshirës. And finally, the European Union is and will be committed, strongly committed, in order to support Albania in its EU integration efforts. Së fundmi, Bashkimi Evropian është I angazhuar dhe I përkushtuar për të mbështetur Shqipërinë dhe do të vazhdojë me angazhimin dhe përkushtimin e vet për të mbështetur Shqipërinë në përpjekjet e saj për integrimin evropian. And in the reforms which are needed in order to progress in that direction. Dhe për reformat të cilat lipsen për të ecur në drejtimin e duhur. Thank you. Faleminderit. Përshëndetje, Mohamed Veliu nga Top Channel, një pyetje për Ambasadorin Sequi. Propozimi sotëm I Komisionit Evropian është merituar për Shqipërinë apo mjaft dashamirës ndaj qeverisë së Kryeministrit Edi Rama, siç e ka përshkruar pak më parë Ish Kryeministri Berisha. Faleminderit. Well, thank you for your question. Faleminderit për pyetjen tuaj. We believe that the progress report and what comes from the progress report has two aspects. Ne besojmë që raporti I progresit dhe ato që dalin nga raporti I progresit janë në fakt dy aspekte. From one side, it is an X-ray, an MRI of the situation of a country. Nga njëra anë kemi një skanim të situatës në vend. And at the same time, it is a program for the future. It shows what is the way to go in order to progress in that direction. Nga ana tjetër, pra, është edhe një program për të ardhmen, pasi tregon rrugën se si duhet ecur përpara në atë drejtim. As such, an X-ray is a very objective, gives a very objective picture of the situation, and if a recommendation has been made, it is based on objective facts. Dhe si I tillë, pra si skanim, ai është një skanim objektiv I situatës dhe me rastin e këtij rekomandimi që është bërë, ky rekomandim është bazuar në fakte. Thank you. Faleminderit. Armëhitaj, News 24, kam një pyetje si për zotin Sequi dhe për zotin Rama. Edhe në progres raportin u theksua çështja e gjithëpërfshirjes, por në momentin që ne flasim kemi një fillim jo të mirë të marrëdhënieve mes mazhorancës dhe opozitës, kam të parasysh atë normativ për ligjin e opozicioni. A duhet ndoshta që mazhoranca të bëjë diçka më shumë për të hequr drejtimin e konsensusit dhe kompromisit
Well, as we said, the European integration process is a process based on a national effort. That means an effort of all. Ashtu pra siç e tham, procesi I integrimit evropian është një proces I cili bazohet në përpjekjen kombëtare. Çfarë do thotë kjo? Kjo do thotë përpjekjet e të gjithëve. And we believe that in this process, constructive dialogue and sustainable political dialogue is of key importance. Dhe ne besojmë që aspekti shumë I rëndësishëm është dialogu politik, konstruktiv dhe I qëndrueshëm. I think that keeping the compass of the dialogue and of the inclusiveness and the mutual sincere commitments in order to reach an objective which is wanted by the huge majority of Albanians is really the key. Dhe ne po ashtu besojmë dhe unë mendoj që pikërisht duke I mbajtur syt drejt këtij dialogu konstruktiv dhe të qëndrueshëm dhe gjithë përfshirjes si dhe angazhimit të sinqertë të dyja palëve për të arritur objektivin që e kërkojnë të gjithë shqiptarët, në fakt një konsensus I gjerë në shoqërinë shqiptare, është në fakt dhe elementi kyç për të ecur përpara. And I believe that all answers to most of the questions can be found in the progress report. For example, you mentioned the reform of public administration, as also the Prime Minister has mentioned. In the progress report you can find reference to that, precisely to that issue. Dhe unë po ashtu besoj që të gjitha përgjigjet e pyetjeve tuaja në fakt mund t'i gjeni në raportin e progresit. Për shembull, juve përmendët këtu edhe reformën e administratën publike. Në fakt ato e përmendi edhe zoti kryeministër dhe mund të themi që mund t'i referojnë në raportet të progresit, pasi në të do të gjeni pjesë pikërisht për administratën publike. Ne jemi votuar për të udhëhequr. Opozita është votuar për të kontrolluar udhëheqjen. Gjithë përfshirja nënkupton vullnetin e palëkundur për dialog. Dhe dialogun si instrument I patjetërsueshëm në rrugën e kërkimit të konsensusit. Por, nga ana tjetër, gjithë përfshirje nuk do të thotë që qeveria për hir të dakordësisë me opozitën të harroj qoftë për një çast vetëm se është aty për të udhëhequr. Styti, në rastin konkret, sot edhe raporti I progresit jep një referencë shumë të qartë për faktin se akti normativ është larg së qeni diçka tjetër përveç se një instrument për të bërë të zbatueshëm ligjin për në punësit civil dhe për të bërë të zbatueshme të gjitha ato ndryshime që miratuar me konsensus. Dhe së fundi, ne do të dëgjojmë me shumë vëmendje dhe vazhdimisht, por ne do të udhëheqim. Faleminderit.